Përshëndetje të shikues të ndruar të televizionit shtot, vranësira të ulta dominuan orëve të mëngjesit mbi vend gjatë ditës së sënt. Kishte edhe intervale me diell, më shumë në pjesë malore. Pas ditës së shpoti zhvillime të trapeshëm mbulima, që vende më vonë mund të kenë qenë paksa më të ashpra edhe në formë stuhishme breshër. 13 gradë Celsius ishte temperatura sot në mëngjes në Istok, 14 në Prizren e Kamenice, 15 në Prishtinë, derisa në Dragash zbriti edhe në 10 gradë Celsius. Frigori lehtë dhe mesatore nga lindja deri lindja, 87 metra në sekund. Dukshmëria paksa më zvogëluar ndërmjet 10 e 20 km, ndërkohë shtypja atmosferike kapsuar në rajonin në 24 orët e fundit në 1016 milibar me tendencë të rënjesë më të qeshme ditëve të tashme, ndërkohë gjatë ditës temperatura të sollen ndërmjet 22 e 25 gradë Celsius. Fusha të epërme të presionit të ulët që këtyre ditëve janë shtrirë nga Europa qendrore ditën e premtë i afruen rajonit ton duke u lidhur me tjera fusha që ndodhen nga deti i zi. Këto kushte dhe sjellin tek mundësi për më shumë tresha konvektive për gjatë kësaj pjese. Mirë po nga mezdhjet qendrore, fusha të presionit paksa më të rritur, po shtrihen edhe për gjatë Ballkanit perëndimor për shtjellë vendin ton, e që të punësojnë paksa më shumë intervale me diell ditën e premtë. Në perëndim, stuhia Oskar do të vazhdojë të sjellë kushte për zhvillime të rrëbeshëve për gjatë Iberisë, si dhe nga pjesë të Francës, madje edhe shtrëngota me rishëm e intenzive shiu, e në pjesë të tjera të kontinentet, më në veri, kushtet anticiklonike vazhdojnë të favorizojnë më të qëndrushëm më shumë diell e kthjellime. Intervale kthjellime është parashien sonte mbi vend, derisa në përvëllësia pritet dhe fërmimi mjegullës, temperaturat minimale zbresin në 13-15 gradë Celsius. Intervale më të gjata me diell dhe më të shumë ngrohtë parashihet për ditën e premtë në vendin tonë. Në përvëllësira orëve të mëngjesit mbetën kushte për mjegull, e më vonë pas dite apo në mbrëmje pritën kushte për zhvillime të ndonjë rrëveshje me bubullim. Ja do të fryje lehtë dhe mesatore nga Vejlindja 2-6 metra në sekondë, ndërsa nga ju Dugazini, ajo jo këpërndimore, temperaturat maksimale do të lotën ndërmjet 25 e 27 gradë Celsius. Më të nxehtë dhe paksa më stabil parashihet ditën e premtë në rajon do të ketë më shumë intervale me diell derisa orëve të mëngjesit në përvëllësira me kushta dhe për mjegull. Pas ditën me vonë për gjatë relieve malore, mund të ketë mundësi për ndonjë rrëbesh shiu me bubullim, do të frigjere lehtë dhe mesatore nga veriu e veriprindimi 30 metra në sekundë, temperaturat lartë ndërmjet 10 e 21 në Sjenicë, 16-30 gradë Celsius në Shkup, 32 në Demir Kapi, 15-26 në Tetov, 13-25 në Ohër, 18-25 në Korç, 18-28 në Sarandë, 31 në Kurçov, 18-29 në Vlorë, 15-30 në Tiranë, 30 gradë Celsius në Shkodër e Podgoricë e në Ulqin 27 gradë Celsius. Më të kryesisht me diell po paraqitet edhe në pjesën më të madhe të Ballkanit ditën e premtë, për gjatë ulësira në mëngjes edhe mjegull, e në pjesë më qendrore veriore që nga mëngjesi paraqiten kushte për zhvillime të rrëbeshëve me bubullima, lokalisht edhe si stuhi me breshë. Rrëbeshje e bubullima mund të zhvillohen edhe në Izmir. Temperaturat lartë ndërmjet 18-26 në Rijekë, 26 gradë Celsius në Zagreb, 15-24 në Novi Sad, 17-25 në Beograd, 24 në Sarajevo, 17-28 në Mostar, 27 në Split, në Bukuresht deri në 29 gradë Celsius, 13-25 në Sofia, 25 në Istanbul, 30 gradë Celsius në Selanik, 30 në Athinë e në Izmir 29 gradë Celsius. Situatë më stabile paraqitet edhe ditën e premtë nga pjesë qendrore e veriore të kontinentit evropian me më shumë diell që nga Parisi e Cyrihu e deri në Moskë e Helsinki. Mjaft nxehtë në Paris dhe Berlin me maksimale deri në 30-31 gradë Celsius në Londër, 25-28 në Cyri e Frankfurt, 18 në Stockholm, 23 në Oslo, në Moskë 25 gradë Celsius, në Vienë mundësi për rrëveshje bubullima 22 gradë Celsius, pjesësh vendet në Kiev 22. Në Ankara mundësi për shije bubullima 25 gradë, Antalya kryesisht me diell dhe nxehtë 30 gradë Celsius, në Rom pjesërisht me diell 27 gradë, të rreshura dhe mundësi për bubullima pritet në Iberi 22 gradë Celsius, në Madrid dhe Lisbonë e në Sevilë vetëm 25 gradë. Një fundjavë mjaft të lagësh për parashihet të kemi mbi vendin tonë, kryesisht me vranësira ku paskuar me rrëveshje shiu të shoqëruar me bubullima orëve të pasdites. Tresha shiu mbeten edhe për gjatë ditës së hënë e të martën, mund të ketë më shumë intervale me diell, edhe pa tresha. Do të dominojnë erat veriore që fryjnë me intensitet të lehtë dhe mesatar 5-11 metra në sekundë,
E ka temperaturat me tendencë të rënjes deri në 20 gradë Celsius ato maksimale në fillim të javës ashme, ndërsa ato minimale të në 10 gradë Celsius. Me një temperaturë mesatare prej 14.6 gradë Celsius, moi i vitit 2023, po delte këtë qenë më i ftohti për 0.7 gradë Celsius nga vlerat mesatare të periudhës 1981-2010, kjo sipas matjeve në aeroportin e Prishtinës. Mirë po krahasuar me periudhat më paraprake të viteve 1960-1990, kjo temperaturë do të ishte normale për muajin maj. Pra këto temperatura që ne janë dukur si shumë të ulta gjatë muajit, do të ishin këtë normale për gjatë viteve 60-70. E dy viteve të shkuara, muaj maj ka qenë më ngrohtë, me një anomali edhe prej gati plus 2 gradë Celsius gjatë vitin 2022, përse në grafik po dalluan që gjatë dekadës së fundit nuk kanë munguar edhe maj me një anomali negative, pak a shumë sikur se si vjet. Majet me anomali më të ftohtë po dalluhet që kanë dominuar në dekadat përgjatë viteve 50 deri në të 90-tat, derisa pas viteve 2000, muajt e majt kanë qenë më ekstrem të ngrohtë në disa raste, ku dalluhet ai vitit 2003, kur edhe u regjistruan 4 ditë të nxehta me temperaturë mbi 30 gradë Celsius, derisa me 2009 ishte numri më i madh i ditëve me temperatura verore mbi 25 gradë Celsius, 18 gjysej. E muaj 2003-s edhe po zë vendin e parë si më i nxehtë në këto shënime mbi 70 vjeçore në për Prishtinë, derisa mjaft të ngrohta në këtë grafik paraqiten edhe majët e vitit 1969-68, radhazi me plus 2.7 e plus 2.6 gradë Celsius mbi vlera mesatare. E në majtë të vitit 1969 dhe ka pasur 16 verore e 4 të nxehta me temperatura mbi 30 gradë Celsius. Ndërkohë si muaj më i ftohtë është ai vitit 1991 me një anomali prej minus 4 gradë Celsius, ku për 4 ditë temperaturat maksimale kanë qenë edhe 90 gradë Celsius, një ngjarje kjo paksa e jashtëzakonshme për muajin maj. Si maj tjetër më i ftohtë është ai vitit 1980 dhe 70 me një anomali prej minus 3.2 gradë Celsius, derisa krejt rishtazi më i ftohtë ishte maji i vitit 2019 për minus 1.8 gradë Celsius. Bazuar në matjet në aeroportin e Prishtinës, tërheshat për gjatë muajit të këtij viti ishin më të shumta se dy viteve të shkuara me 74.5 mm të akumuluar apo me një anomali prej plus 22 mm apo shprehur në përqindje 143% më shumë nga vlerat mesatare. Në grafikon shihet se në përgjithësi tërheshat janë paksa më të shumta dekadave të fundit, por jo me një anomali shumë të theksuar, sikurse për gjatë viteve 50-ta, 60-ta, 70-ta që edhe po vendosin trendin linear në një rënje të lehtë. Muaji më lag është në këto shënime po paraqitet në vitin 1961, me gati mbi 300% më shumë tërheshje nga mesatarët apo për 105 mm më shumë tërheshje, më pas vija i vitit 1975-77 me 88-87 mm më shumë tërheshje nga vlerat normale. Ndërkohë që muaji më i thatë regjistrohet në vitet 1968-55 me nga vetëm 10 mm tërheshje të akumuluara apo për 42 mm më pak. E muaji edhe është muaji më i pasur me tërheshje në Prishtinë. E s'do mend që edhe në grafikon më shumë dominojnë anomalit më pozitive, derisa ato negative janë më të rolla më shumë nga vitet e të djeta, derisa maj fare pa tërheshja nuk parasitet në këto shënime 70 vjeqore. Pas një muaj mjaft të pasur me djellosje, vitin e shkuar që u radhët në vendin e dytë për ka djellosja shumët, vranësirat dhe tërheshjat më të shpeshta gjatë këti muaji rezultuan me pak orë djellosje, me një mesatare prej 167.5 orësh, si pas vlerësime satelitore, këtër patëm 62 orë me pak djellosje, se sa plus 72 orë që kishim vitin e shkuar. Shprehur në përqindje, ky maj ishte 73% prej vlerave mesatare, dhe sa vitin e shkuar 181%, e në grafik mund të dalluen anomalit më negative në djellosje, sidomos dekadave më të hershme për gjatë viteve 50-ta, deri në të 90-tat, derisa djellosje paksa më të shumë të shfaqen nga vitet e 90-ta që dhe po e çojnë trendin në një rritje të lehtë. Para muajit të 2022-s më i ndritshmi maj është ai vitit 2000 me 85 orë më shumë nga vlerat mesatare, derisa në asjelltas maji më i zëmt është i vitit 1998 me 84 orë më pak nga vlerat mesatare të periudhës 1980-2010.
Muaj këtë vit ka qenë më i ftohtë së viteve të shkuara, por më i pasur me tërësha, së paku në aeroportin e Prishtinës e me më pak orë diellosje. E javëve tashme shohim edhe vlerësimin në bazë të shërbimit për ndryshime klimatike edhe në nivel vendi. Fundjava për parashitet më shumë vranësira, të rejshra shikus në ndëruar, në ndeshën edhe ditën e nesme për parashikimet më të fundit për fundjavë, po shohim edhe trendet për mesën e qershorit se apo pritet ndonjë periudhë më stabile e mutit. Faleminderit për vëmendje.